1972, do relatoj arsyet për të cilat ne mendojmë se ky komision duhet të shprehet me një vendim për pranimin e këtyre kërkesave. Po ashtu në si prova materiale të depozituara pranë jush keni gjithçka për të pasur një objektivitet në vendimarrjen tuaj. Unë do i relatoj ato në vijim. Të nderuar anëtar të komisionit, siç e kemi parashtruar në kërkesën tonë ankimore, kemi të bëjmë me shkelje të lirive dhe drejtave themelore të njeriut, përsa i përket pjesës së një drejti kushtetuese që është e drejta për të zgjedhur ose për të zgjedhur. Kjo shkelje ka ardhur në bas të një urdhri të Ministrit të Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, që mban numrin 219/4/2021, për vendosjen në karantinë 2 javore të shtetasve shqiptar që vijnë nga Greqia dhe nga Maqedonia e Veriut. Në thellë, këtyre shtetasve i është mohuar e drejta kushtetuese e zgjedhësve shqiptar me banim jashtë vendit për të ushtruar drejtën e tyre për të zgjedhur lirisht për zgjedhjet e kuvendit të datës 25 prill 2021. Paraprakisht kjo masë e propozuar 4 ditë përpara, është shumë e rëndësishme të theksohet këtë fakt. 4 ditë përpara datës së zgjedhjeve, provoi se vendimarrja propozuese e Komitetit Teknik të Ekspertëve, i cili disa ditë më përpara ka dalë me një komunikat publike, dhe kjo komunikat publike është marrë nga pjesa e policisë së kufirit dhe migracionit për pjesën e kufirit ku mund të aksesonin qytetarët shqiptar me banim në Greqi ose në Maqedoninë e Veriut, dhe që nga ajo ditë pa u bërë efektive urdhri i ministrit dhe pa hyrë në fletorin zyrtare, janë marrë masa ndaluese të kundralishme kundrejt qytetarëve, ndërkohë që shumë qytetarë të tjerë, ju i keni dhe të listuar dhe unë do vënë dispozicionin tuaj, shumë qytetarë të tjerë, të paktën ne kemi një informacion që rreth 500 qytetarë kanë hyrë nga pikat e kalimit kufitar të jugut për të aksesuar dhe për të mos vetë karantinuar si pas urdrit, dhe për më tepër kanë qënë antarë të komisioneve zgjedhore dhe të ngarkuar me detyra zgjedhore për subjektin politik Partia Socialiste e Shqipërisë. Kandidati jon në qarkun e Gjirokastrës, zoti Tavo, ka bërë dhe një kallëzim penal, ka referuar pranë prokurorisë së rrethit gjyqësor Gjirokastër, kallëzim penal me emra të posaçëm të shtetasve shqiptar, të cilët rezulton se kishin ardhur pas ndalimit të këtij urdhri dhe ishin përfshirë në detyra zgjedhore nga subjekti politik Partia Socialiste e Shqipërisë. Kjo gjë është shumë e rëndë dhe tregon qartë që ndikimi ka qenë aq i madh dhe orientimi ka qenë një orientim politik i qartë për të goditur subjektin politik Lëvizja Socialiste e Shqipërisë, Lëvizja Socialiste për Integrim, dhe fakti është që ka qenë vetë ministri i brendshëm i cili nëpërmjet ushtrimit të tagrave të tij jashtë ligjore, të themi, ka ndikuar për nxjerrjen e këtij urdhri të jashtëligjshëm. Ky gjë ka sjell një ulje, të themi, të ndjeshme të votuesve, sidomos në qarkun, ose më mirë themi në bashkinë e Dropullit, e cila bashki e cila deri në zgjedhjet paraardhëse numëronte deri në 6000 votues, ndërkohë që në zgjedhjet për kuvendin në datën 25 prill 2021 numëroi vetëm 2900 e pak votues. Ndërkohë që ju bëjmë dije që në brendësi të materialit ton provues keni dhe statistikat ku Lëvizja Socialiste për Integrim rezulton të ketë qenë forcë e parë në këtë bashki me 53% të totalit të votave pranë kësaj bashkie. Kjo ka bërë që qytetarët e Dropullit mos ushtronin drejtën e tyre kushtetuese për të votuar, dhe ndikimi ka ardhur dhe ka dhënë pasojat e veta drejt për së drejti në mandatin e parë të Lëvizjes Socialiste për Integrim në këtë bashki. Po ashtu, ju kemi vënë dispozicion material të mjaftueshëm lidhur me institucionet të pavarura të këtij shteti, të ngritura me ligj, të cilat mbrojnë të drejtat e qytetarëve, siç është avokati i popullit, i cili rekomandoi me urgjencë anullimin e këtij urdhri të jashtëligjshëm. Po ashtu presidenti i Republikës ka bërë një tjetër shkresë duke kërkuar nga institucionet përgjegjëse, Këshilli i Ministrave, Ministria, KQZ-ja, këtë shkresë ka dërguar dhe përfaqësimin ndërkombëtare, duke i vënë lëvizje ato në mënyrë që të ushtronin presion për një palishmëri të ndodhur 4 ditë përpara zgjedhjeve. Kjo palishmëri ka sjell pasoja shumë të rënda për subjektin ton politik dhe ka bërë të mundur humbjen e mandatit nga përfaqësuesi jon, Nadi Çark.
Në faqen 5, po të shifni të nërruar në tartë komisionit të ankimive dhe sankcioneve, janë të gjitha statistikat lidhur me zgjedhjet vendore, me zgjedhjet për kuvendin nga 2011 edhe në vijim. Janë tregues mjaft i qartë se përse urdhri i Ministrit të Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale 219/1994/2021 ka patur qëllim të godasë politikisht drejt për së drejti subjektin politik Lëvizja Socialiste për Integrim. Ky fakt reflektohet në rezultatin zgjedhor të sipërcituar shumë qartë. Në vijim të këtij arsyetimi dhe vendimi i Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve është i paligjshëm sipas mendimit tonë dhe sipas argumentave të depozituara dhe në cilësinë e provës materiale. Kërkojmë nga ana juaj që ky vendim të prishet, sepse ndodhi në kushtet e parashikuara në 160.1 të kodit zgjedhor. Po ashtu, është fakt i njohur ndërkombëtarisht tashmë që jemi në një periudhë pandemie dhe jemi në kushtet po të këtij neni për shkak se akti nxjerrje i ministrit ka cënuar vetëm një pjesë të qytetarëve, atje ku Partia Socialiste ishte më pak e mbrojtur të themi, ose nuk ishte garancitë mjaftueshme që do të fitonte aq mandate sa fitoi. Drejt për së drejti, ky ndikim ka ardhur në të themi duke sjell një pastojë negative Lëvizje Socialiste për Integrim. Për mos u zgjatur më tej, ne ju kemi vënë në dispozicion emrat të qytetarëve shqiptar, të cilët kanë aksesuar nëpërmjet pikave të kalimit kufitar dhe nuk kanë plotësuar pyetësorin e dalë nga Ministria përgjegjëse në pikën e kalimit kufitar për vetë karantinimin e personave. Ndërkohë që personat mbështetës të Lëvizjes Socialiste për Integrim, me që jetonin në Greqi ose Maqedoninë e Veriut, nuk kanë mundur të aksesojnë, ose dhe në qoftë se kanë ardhur, janë vetë karantinuar dhe janë ruajtur me policë në çdo banesë të tyre, pasi kanë dhënë të themi vendodhjen e banesës të tyre. Po ashtu do vë, qoftë se më lejohet në dispozicion dhe emra të tjerë, dhe kërkoj nga ana juaj të merrni në shqyrtim në bazën e 136.1 dhe 2 kërkesën tonë lidhur me marrjen e informacioneve të mjaftueshme mbi personat që kanë aksesuar në periudhën e ndalimit në bazë të këtij urdhri, qoftë edhe nga sistemi tim si policisë, për shkak se kemi pasur të pamundur efektivisht për të aksesuar në këtë kërkesë, gjë e cila do të duhet na tregojë faktin e këtyre personave që kundrejt të cilëve është paraqitur kallëzim nga ne dhe kundrejt cilëve ne ngrem dyshimet arsyeshme që kanë qenë në përkomisionet zgjedhore si personat të propozuar nga Partia Socialiste. Për sa më sipër, ashtu si paraqitet në ankimin tonë, kemi vënë dispozicion 9 prova në karakter të themi qartësues dhe me karakter provues që vënë djeni kas dhe mbështesin pretendimet tona lidhur me këto paligjshmëri dhe lidhur me pjesën se pse ne kërkojmë që të shpallen zgjedhje të pavlefshme, fillimisht në Bashkinë Dropull dhe më pas në gjithë qarkun gjirokastër për shkak se kumulativisht ndikojnë me njëra tjetrën dhe kumulativisht ka pasur paligjshmëri të natyrës së ligjit dhe nuk i është lejuar qytetarit që të shprej vullnetin e tij nëpërmjet votës. Për sa më sipër të nderuar anëtar komisionit, kërkojmë ndryshimin e vendimit të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve numër 347 datë 4/5/2021, shpallën e pavlefshme të zgjedhjeve në Bashkinë Dropull dhe në gjithë qarkun e Gjirokastrës. Faleminderit. Nëse mundem, këtë provë t'ju depozitoj nëpërmjet profesorëve të administratës.